ndryshe. Dhe ne kemi kaluar, jemi në orën 18:17 minuta, për gjitha ju që përndiqim, 18:18 minuta. Mirë, për atyre të gjitha ta, një përshëndetje veçantë, shkon për gjitha ta që janë ulur tashin në seditin e mbrapën të makinës, edhe ka vënë dorën ke shala grus. Ose sa nga ju kanë bërë dashuritë e seditin e prapën, sa le mund shëroj si pytje? Pytje? Pa, pa tjetër. Tani në të moment. O në pytë moti? Jo, ty mërë jo, ato që prapë që e. E para punës një thujemi mbrëma... O, kush pas ka ardhë? S'më pa fare. Mirë mbrëma, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Sigurisht, për ju që se dini, Anxhela do jetë gjatë gjithë të martave tona në rubrikën Telefonata Kurth. Kamera fshet në radio. Ose kamera fshet në radio, me perspektivën që këtë ta bëjmë televizive më vonë dhe ti tjetë drejtusja. Kjo atere, është Kurth Sante. Kurth Sante. Është Kurth Sante. Mirë, tani kemi filluar, sa po ka filluar rubrika, a e dini se, nuk e di, kemi sigil për këtë ne? E kemi. A e dini se? Unë kam një... Sa versionit mija ti, ke versionit tua? A e dini se? Qfar? Pafmuku. Ha? Pafmuku? Kurcante? Vilet vetëm verë. Po pse pafmuk, nuk e ka pamukej? Pa... Produkti ri që ka daj. Pafkmuku? Pafmuku. Pafkmuku. Pafmuku. Pa-pa-kë. Pa-kë. Pafmuku. Okay. A e dini se femrat shqiptare... janë vërtet shumë seksi. Qa thot e Anxhela? Unë do thësha shife shkruj, po së më shojnë dreshin. Po të shojmë ne, mi afton, ne jemi sa për gjithë. Edhe këte. Ti me ndonë që e shumë seksi? Jo, I'm sexy, I'm out. Më përqenë entuziasmi ytë edhe si qëjtjeti që kërë. A e dini se? Dhe Adik shumë me ndonë për ty. Brenda i rashë parë. Rashë nga syze, ti kam tërë. A e dini se? A e dini se? Se. A unë, meshkujt shqiptar, meshkujt, në përgjithësi duan tek vajza flokët e gjata. Ah, sepse nuk din të bajnë ekuilibër gjatë aktit seksual. Për ekuilibër? Për ekuilibër. Atëre, a e dini se? Femrat shqiptare vdesin për lek. Jo, si jam dakord, fare. Si e dakord? Shumica femrave shqiptare vdesin për lek. Për dhurata mbasa. Po jo për lek, ha? Jo, jo, kështu kesh, nuk i... Nuk jeni kështu, ju jeni me leasing, mi jep dhurat, jep dhurat. Po ta një nga dhurat. Po më vetë të jep. A e dini se? A ti fikim dritat e? A e dini se? Marë mi dhomë në thurë. A ti o fikim dritat e? E ti ndezi për të organizu pasaj. A jo, gjelot. A e dini se? Të derë dhe shplera të rejën në ditë, ullë ndjeshim kolesterolin gjak. O? Po, pra ta që kanë, thënë, palatët pashensor. Pashensor. A të rehetë ti? A e dini se? Femrat shqiptare më shumë hargjojnë për make-up se sa për të ngërën. E vërtet është. E vërtet është. Mjërë. A e dini se? Po, jepi, sale. Firma shqiptare janë të egra, jo në seks, janë natyrat egra. Po, ti pse jo? Ti si e në seks? Nuk e them, është sekret. Është sekret. Që ke gjithë? Po, gjithë se të rëgohë. A e dini se? Po. Flutra në kabinën time është më e mirë se grenza të kabina jote? Nuk e ka konfirmu një e këtë. A e dini se? Futi efekt vëllaj se në lujtë. Femrat shqiptare, kur zgjedhin meshkujt, s'pyesin për mosh. As për pamje. As për inteligjencë. Për çfarë? Mjafton meshkujt ta kenë të fryr portofolin dhe ato janë në rregull. Ah, më ndjen, më ndjen. Të rroqa të vdeq. Kjo është puna. A e dini se... Me ka që mbyllëm? Me ka që mbyllëm, a e dini se... Mirë, të tregoj një histori shumë interesante për gjithë poplin tonë ardhase sa qanon, sepse unë isha, mjë më lërgë se pardje në një shfaqe që ti e di. Në teatr. Në teatr, po. Edmond, ja. Të pe. A të më folëm javës... Pe, më të qënanon? Po. O, e pe? Bravo. Djeli linda dhe nga perëndon. Por, ti e di gjithmonë, pas shfaqjes, pa tjetër një shfaqje
i jep gjithmonë të drejtën e gjithë aty që dalin nga salla të diskutojnë patjetër. Dhe ja çdo gjë. Kjo është e bukur, sa dëgjove më qartë. Çfarë dëgjove? I pari thotë të dytë, ishte një grup interesant rish. Thotë salla ka 200 veta. Sa e zgjutesh sa i mund të thonë. 200, 5000 lek. 1 milion lek. 1 milion lek. Ai ka kap 3 herë në javë, jep shfaqje, urdhëro, 1 milion lek në javë. 3 milion lek në javë. What the fuck? 4 javë, 3-12 milion muçi i mori futi në xhep, të rrof shfaqja. E, ne si legjena vim shohim shfaqjen e mulit. E mulit unë. E muçi, e muçi. E, po mirë më. Gjithmonë ne kështu këto llogari bëjmë. Harron që ai ka shkruar atë pjesën, ka bërë prova, ka sakrifikuar dhe ka dalë ditë përpara teje që dita dëgjosh një orë. Është ke shumë të drejtë për këtë. Nuk e di pse bëjmë llogarinë e dietit ne. Nuk e di pse bëjmë, po ndoshta është bisedë që duhet konsumuar edhe pas faqes. Ëh, shpërndajemi. Është momenti tani, për shpërndarje. Tani po Angela, çka ke ke qejf të ndjekësh? Po çartë më urdhërojnë të tjerët. Ç'a duam ne? Po dua lë juve që të më impresiononin sot me një këngë. Vino. Impresionoje Angelën me çfarë të duash ti? Christina Aguilera. Po mirësh. Njeriu karamele. Nuk e pëlqeu. Gjithsesi, sa pëlqen ti, po e pëlqen gjithë ata që po na ndjekin këto momente. Njeriu karamele. Ne takojmë vetëm pas këngës sepse kemi Barsaletën e javës. Ha, mirë jemi. Edhe pastaj do kemi telefonatën kurt apo jo Anç? Mirë, jemi emisionin më skandaloz radiofonik pra që ka atmosfera shqiptare. Jo vetëm skandaloz, por edhe ndryshe nga skandalozët e tjerë. Ndryshe, Top Albania Radio.